Integrimi është ëndra historike e shqiptarëve. E sot është dita e llogarisë, sot është dita për të parë se ku jemi me standardet, vlerat e normat europiane. Ku jemi me korrupsionin. Sot fatkeqësisht Shqipëria ka lëvizur nga ai korrupsion i vogël në një korrupsion sistemik, në një sistem që fatkeqësisht ka kapur çdo gjë, në një korrupsion me ligje që e ndan pasurinë publike pa gar, pa merit, që të ndaj tortën e pushtetit vetëm me ato që janë afër pushtetit. Kjo e ka vrarë sot ekonominë shqiptare, kjo ka vrarë sot ëndrat e gjithë qytetarëve shqiptarë. Barazia para ligjit. A kemi sot barazi para ligjit për një qytetar të thjesht e për një zyrtar të korruptuar që shkojnë përpara drejtësisë? A bëhen sot ligje për të mbrojtur hetimet e atyre që kanë imunitet? Fatkeqësisht po. Dhe e treta, ekonomia. A kanë të ardhur qytetarë shqiptarë të njëjta me ato të Bashkimit Evropian? 20% janë të ardhur qytetarëve shqiptarë krahasuar me ato të Bashkimit Evropian, 60% janë çmimet. Shumë ulët vazhdojnë të mbeten pagat, çështjet sociale, pensionet, çdo tregus. Shqipëria është pas. E mos dëgjoni këto prallat me integrimin që ju thuhet për herë, sa herë që duhet marrë një vendim i rëndësishëm. Mos harroni. Ujku qimen e nderon, po zakonin se harron.